flasim tani për Champions League dhe Dea Kozmana si jel të përmbledhura ndeshjet ku fokusua nata e parë. Dea, mirë se vjen edhe sot, janë luetur ndeshjet e para të fazës së grupeve, ku vëmendja më e madhe ishte sigurisht tek Paris Saint-Germain-Juventus. Francezët siguruan 3 pikët e para falfitores 2-1 përballë skuadrës italiane. Çfarë mund themi për këtë ndeshje? A i përmbushja e pritshmëritë? Përshëndetje Denisa, mbrëmja e të martës rezervojnë ndeshjet e para në Champions League, ku sigurisht vëmendja më e madhe ishte tek sfida Paris Saint-Germain-Juventus. Parisi arriti të siguroi 3 pikët e para falfitores 2-1 ndaj skuadrës italiane, ku ylli i skuadrës Kylian Mbappé i siguroi fitoren e parë, themi kështu, në fazën e grupeve me 2 golat e tij. Nga ana tjetër, Bardezindu zgjuan me McKennie, por ishte e pamjaftueshme pasi në fund ishte Parisi skuadra e cila triumfoi dhe mori fitoren e parë. Një ndeshje e bukur e luftuar nga dyja skuadrat me raste të shumta, mirë po në fund ishin francezët ata që sigurisht mbeten favorit për të fituar këtë kompeticion, nisur edhe nga treshja e sulmit që ata kanë Messi, Mbappé dhe Neymar. Megjithatë, duhet thënë se ishte një ndeshje e mirë edhe nga klubi Bardezi që pavarësisht mungesave të shumta që kishte në skuadër, arriti që të zhvilloi një lojë të mirë. Këtë e tha edhe pas ndeshjes tekniku italian Massimiliano Allegri, ku theksoi se skuadra zhvilloi një lojë të mirë, por në fund fati nuk ishte me ta. Por për më shumë ndjekim çfarë kanë thënë ata. Në pjesën e dytë patëm probleme, por jam i kënaqur me paraqitjen e skuadrës, si e menaxhuam topin, si sulmoni më mbrojtën mirë. Goli i tyre erdhi nga ana e djathtë. Ne u pozicionuam keq në një këndore, dy lojtar pritej të pozicionoheshin ndryshe. Pastaj pranuam raste, por është Liga e Kampioneve. Dhe pastaj patëm mundësinë për të bërë të tretin Mbappé. Më duhet të rishikoj rastet, por objektivi një sulmuesi që ka bërë 2 gola është të shënoj të tretin. Nuk e di nëse Neymar ishte në formë më të mirë, por jam i kënaqur me ndeshjen e tre sulmuesve. Kemi luetur një lojë të mirë, është një shans i humbur. Duhet të ishim më të qartë në minutat e fundit. Duhet të krijonim më shumë raste në të majtë. Nuk e bëm sa duhet. Mund kishim qenë të rrezikshëm në ato situata me McKennie në të djathtë. Ne duhet të përmirësohemi, është një shans i humbur. Ata kanë sulmuesit më të shpejt në botë, por ne u mbrojtëm më mirë në pjesën e dytë. Dhe ne duhet të vazhdojmë të përmirësohemi. Kishim më shumë guxim në pjesën e dytë. Kemi bërë një lojë të mirë, por duhet të jemi të mërzitur nga rezultati. Ndërkohë, Dea, u luajtën edhe 6 ndeshje të tjera, pati surpriza? E vërtetë, Denisa, në fakt, ne e thamë edhe dje që Champions League siguron sigurisht edhe surpriza. Grupi E, Salzburg-Milan, u mbyll në paqe, pasi milanistët nuk shkuan më shumë se një barazim 1-1 përballë austriakëve në një fushë të vështirë, duhet ta themi. Fillimisht ishin vendasit të cilët shënuan me okafor, ndërsa skuadra e Stefano Piolit u kundër përgjigj me Salemakers. Edhe pse provuan deri në fund kuqezint për të shënuar, në fund nuk ja dolën dot. Një rast mirë pati edhe Leao në fundin e pjesës së dytë, por goditja e tij preku shtyllën, çfarë bëri që Milani siguronte vetëm një pikë nga ky takim. Ndërkohë, në duelin tjetër të grupit E, sigurisht surpriza ishte Chelsea, e cila mori disfatën e parë në fazën e grupeve pasi u mund nga Dinamo Zagrebit në Kroaci. Golin e vetëm për kroatët e shënoi Orsic, i cili mund konsiderohet dhe heroi skuadrës që i siguroi fitoren e parë dhe kryesimin e grupit. Ndërkohë, dy nga favoritët për të fituar këtë kompeticion, Real Madrid dhe Manchester City, nuk e diskutuan fitoren, apo jo? Sigurisht, Real Madrid dhe Manchester City mbeten favoritët edhe këtë edicion për ta fituar Champions League. Real Madrid nuk pati mëshirë ndaj Celtic, pasi fitoi 3-0, 3 golat për skuadrën madrilene u realizuan nga Vinicius Junior, Luka Modric dhe Eden Hazard, çfarë bëri që të hipotekoi fitoria. Në fakt, rezistenca e vendasve zgjati vetëm pjesën e parë, pasi 45 minutat e para u mbyllën me porta të paprekura, ndërsa në fraksionin e dytë spanjollët nuk ishin mëshirë dhe realizuan 3 gola. Sa i takon në sfidës tjetër të grupit, Leipzig u mund 4-1 nga Shakhtar Donetsk. Në fakt, klubi Shakhtar Donetsk nuk e diskutoi fitoren pasi realizoi 3 gola të shpejt. Leipzig u zgjua duke ngushtuar diferencat, ndërsa goli i katërt i siguroi klubit ukrainas dhe fitoren e parë në fazën e grupeve. Sa i përket Manchester City-t, siguroi një fitore të thellë 4-0 ndaj Sevillës. 4 golat u shënuan nga 2 nga Haaland, 1 nga Foden dhe 1 nga Diaz. Ndërkohë në duelin tjetër të grupit, Dortmund mposhti 3-0 Kopenhagen.
Dhe Dea edhe mbrëmja e sot me rezervon të tjera ndeshje në Champions League, do të veçoja me sa kam dëgjuar Bayern-Inter, një super përballje, apo jo? Sigurisht, dueli mbrëmja së sotme është Inter-Bayern. Dy skuadra në fakt me histori edhe me shumë tifoz në gjithë Europën, do të luajnë sot përballë njëra tjetrës me synimin e vetëm për të siguruar fitoren e parë. Edhe pse gjermanët konsiderohen si favorit në letër, duelet tilla sigurisht mund të kenë edhe surpriza. Do të veçonim një fakt që Inter ka 9 ndeshje pa humbur në San Siro, ndërsa Bayerni është skuadra që nuk ka mëshirë, edhe pse këtë edicion është para Robert Lewandowski në yllin e skuadrës edicionin e kaluar, ka treguar në ndeshjet e para të paktën në Bundesliga se ditë fitoi edhe pa atë, edhe me goleat. Ndërkohë grupin e kompleton Viktoria Plzen me Barcelonën, një ndeshje ku sigurisht spanjollët konsiderohen favorit, megjithatë vëmendja më e veçantë është tek Inter Bayern. Dhe për këtë sfidë në fakt kanë folur edhe dy trajnerët në prag të ndeshjes, ku vlerësuan maksimalisht kundërshtarin dhe treguan se do të japin maksimumin në fushën e blerit. Niveli ynë i energjisë duhet të jetë si më parë. Interi luan pak më ndryshe, kanë gjashmëri, por nuk do të flas për këtë, pasi rivali mund të bëjë ndryshime më pas. Ne e dim si të fitojmë dhe do të bëjmë çmos për këtë. Sigurisht, një nga objektivat tanë mbetet Champions League dhe do të luftojmë deri në fund për këtë trofe, por si fillim le të merremi me ndeshjen që kemi. Ne e dim se duhet të marrim 10 pikë në këtë grup, që është shumë më i vështirë se vitin e kaluar, por ne jemi Interi dhe kemi një mundësi të përballemi me Bayernin, një nga 3 ose 4 favoritët për të fituar kompeticionin. Sadio Mane, një futbollist i madh, ai ka një intensitet të çmendur si përpara, ashtu edhe në mbrojtje, ai bën gjithçka për të fituar. Vëmendjet veçantë Denisa do të marrin edhe sfidat në grupin A, ku Napoli do të sfidoj Liverpool. Në fakt, anglezët edhe pse vinë me shumë mungesa si Konate, Chamberlain, Keita dhe Hernandez, Ramsey, do të japin maksimumin në fushën e blerit përballë italianëve. Ndërkohë grupin e kompleton sfida Ajax Rangers. Në grupin B, Porto sfidon Atletico, një ndeshje e bukur dhe interesante, ndërsa grupin e kompleton pikërisht sfida Leverkusen Club Brugge. Mirë, për gjitha këto Dea, do të ritakojmë përsëri nesër në ditar për të sjellë një përmbledhje të kësaj mbrëmje të dytë me super sfida, me 8 super sfida që rezervon. Faleminderit.